Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Bashkimi Evropian propozon një plan me 3 faza për hapjen e kufive, ndërsa 27 vendeve anëtare u kërkohet që të koordinojnë qëndrimet për heqjen e kufizimeve, ndryshe nga sa ndodhi në fillim të pandemisë. Brukseli kërkon të shpëtojë miliona vende pune në sektorin e turizmit, ndërsa hapja do të nisë mes shteteve që kanë histori të ngjashme me Covid-19. Vazhdoni ulët numri të infektuarve me Covid-19, edhe sot janë konfirmuar vetëm 4 raste, 2 në Tiranë dhe 2 në Berat, ndërsa fatmirësisht nuk ka asnjë vdekje nga personat e infektuar. Ndërkohë 70 postobllogjet e policisë që u ngritën në të gjithë vendin gjatë pandemisë janë reduktuar. Mbi 31.000 maturantë të hënën do të rikthehen në bankat e shkollës për të përsëritur 4 lëndët e maturës dhe më pas për të nushtruar provimeve, që për shkak të pandemisë teza është thjeshtuar. Atyre do të matet temperatura, do kërkohet mbajtja e maskës, si dhe sigurohet distanca prej 2 metrash. Më 3 qershor do të rinis kampionati i futbollit me kushte sigurie të shtruara për të parandaluar infektimin nga koronavirusi. Ndeshjet do të mbahen pa tifoz, ndërkohë që disa klube kërkojnë mbylljen e sezonit. Bashkimi Evropian propozon një plan me 3 faza për hapjen e kufive, ndërsa 27 vendeve anëtare u kërkohet që të koordinojnë qëndrimet për heqjen e kufizimeve, ndryshe nga sa ndodhi në fillim të pandemisë. Brukseli kërkon të shpëtojë miliona vende pune në sektorin e turizmit, ndërsa hapja do të nisë mes shteteve që kanë histori të ngjashme me Covid-19. Bashkimi Evropian prezantoi planin për një rifillim në fazat të udhëtimeve këtë verë, me shpresën se do të shpëtohen miliona vende pune në sektorin e turizmit që kërcënohen nga pandemia e koronavirusit në Europë. Turizmi është jetësor për BE-n si e tërë, pasi zë 10% të GDP-së saj dhe 12% të vendeve të punës. Ai është veçanërisht i rëndësishëm në vendet jugore si Greqia, Italia dhe Spanja. Në qendër të përpjekjeve tona kemi sigurinë, çka do të thotë se do të ndërmarrim hapa gradual të kujdesshëm që do të ndihmojnë në rikthimin e udhëtimeve në linjë me atë që shkenca na thot. Vende të ndryshme sigurisht janë në situata të ndryshme, por ne duhet i trajtojmë të gjithë evropianët njësoj. Vendimet për hapjen e kufive u takojnë qeverive kombëtare, por Brukseli i kërkon 27 vendeve anëtare të koordinojnë qëndrimet për heqjen e kufizimeve, ndryshe nga ç'ndodhi në fillim të krizës, kur vendet mbyllën kufit pa konsultime. Sigurisht që kjo nuk do të jetë një verë normale për asnjë nga ne, por nëse ne punojmë të gjithë së bashku dhe bëjmë atë që na takon ashtu siç komisioni sot udhëzon, atëherë nuk do të përballemi me një verë të bllokuar në shtëpi. BE propozon një plan në 3 faza që fillon me situatën aktuale në cilën udhëtimet jo të domosdoshme ndërkufitare janë të ndaluara. Në fazën tjetër, BE do që kufizimet kufitare të hiqen mes vendeve dhe rajoneve në një fazë të ngjashme me pandemia dhe në fazën finale. Të gjitha kontrollet në kufi të lidhura me koronavirusin të hiqen dhe udhëtimi të lejohet në gjithë Europën si më parë. Më herët komisioneri për çështjet ekonomike Paolo Gentiloni tha se KE po jep një mesazh të qartë. Ne do të kemi një sezon turistik të verë dhe nëse ai do të jetë me masa sigurie dhe kufizime. Ndërkohë qeveria gjermane ka vendosur të hapë kufit me disa vende. Këtë e bëri të ditur ministri i brendshëm gjerman në një konferencë shtypi në Berlin. Në fillim nis lëvizja me Francën, Zvicrën dhe Austrinë, ndërsa me Italinë e Spanjën mbeten të mbyllura. Gjermania tha të mërkurën se do të jap fund kontrolleve në kufin toksor të vendosur në kuadër të krizës së koronavirusit nga mesi i muajit të ardhshëm. Ministri i brendshëm Horst Seehofer i tha gazetarëve se ekonomia kryesore e BE-s ka vendosur objektivin e qartë, udhëtimin e lirë në Evropë në mes të qershorit, dhe se do të fillojë zbutjen e disa kontrolleve në kufi këtë javë. Kufizimet për kalimin e kufirit vendosur 2 muaj më parë do të marrin fund me Luksemburgun dhe do të zbuten me Austrinë, Zvicrën e Francën që nga e premtja duke mundësuar udhëtimet e biznesit dhe vizitat familjare. Kontrollet kufitare me këto vende do të përfundojnë më 15 qershor nëse pandemia do të mbahet nën fre.
Ne kemi vendosur në bashkëpunim me Francën, Zvicrën dhe Austrinë që të shtrijmë kontrollet në kufi që duhet të skadonin në 15 maj deri në 15 qershor. Nëse disiplina e popullatës që ka të bëjë me higjienën, maskat dhe distancimin social vazhdon dhe pavarësisht masave të aplikuara në pjesën më të madhe të vendeve europiane, ne mund të imagjinojmë që do të kemi lirinë e lëvizjes sërish në datën 15 qershor. Edhe Austria më herët tha se kufiri i saj me Gjermaninë do të rihapej plotësisht në 1 muaj. Vendi alpin ka këmbgulur që kufiri të rihapet me qëllim çlirimin e industrisë së turizmit. Ne jemi në një mendje me Gjermaninë se duam të hapen plotësisht kufit mes Austrisë dhe Gjermanisë, duke filluar nga 15 qershori, nëse numri i infektimeve do ta lejojë këtë. Kufit e Gjermanisë me Luksemburgun do të hapen tërësisht dhe Seehofer thotë se ai ishte i gatshëm të hapte ata dhe me Danimarkën, që nga 15 maj, por një marrëveshje zyrtare nuk është arritur ende. Kontrollet në kufin e jashtëm të BE-s do të qëndrojnë në fuqi deri më 15 qershor, tha Seehofer, duke shtuar se është ende herët të zbuten kontrollet me Italinë e se nuk mund të lejohen as udhëtime drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Serbia ndërkaq është vendi i parë në Ballkan që do të hap kufit më 1 qershor, duke lejuar hyrjedalit e shtetasve nga të gjitha vendet, me përjashtim Kosovën. Ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić deklaroi se vendi i tij nga 1 qershori do të rihap kufit për shtetasit e Bosnjë-Hercegovinës, Malit të Zi, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kufit në rajon janë mbyllur që nga mesi i muajit mars për shkak të pandemisë së koronavirusit. Dačić u shpreh se kufizimet për qytetarët e vendeve të Bashkimit Evropian do të mbeten në fuqi, të paktën deri në 15 qershor. Duke folur për mediat serbe, kryediplomati u shpreh se këto janë qëndrimet e Beogradit dhe se hyrja e qytetarëve serb në vendet e tjera do të varet nga rregullat që ato kanë. Ai shtoi po ashtu se Serbia që nga fillimi i pandemisë ka riadësuar rreth 15.000 qytetarë të saj nga vende të ndryshme të botës. Ata janë kthyer me fluturime humanitare, sqaroi Dačić. Serbia është vendi më i prekur nga koronavirusi në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Mbi 10.000 vet janë infektuar atje, ndërsa vdekjet janë 220. Javën që shkoi, Parlamenti serb votoi për heqjen e gjendjes së jashtëzakonshme, e cila u vendos në 15 mars si mas për frenimin e koronavirusit. Vazhdoni ulët numrit të infektuarve me Covid që zbulohen në Shqipëri. Edhe sot janë konfirmuar vetëm 4 raste, 2 në Tiranë dhe 2 në Berat. Ndërkohë fatmirësisht nuk ka më asnjë vdekje nga personat e infektuar. Ndjekim Alma Demirajn. Me 100 hektar perimetër kanë rezultuar vetëm 4 raste të reja pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve. Dhe kjo shifër 4 ka rezultuar në 246 testime të kryera në persona të dyshuar për COVID. Pra vijojmë të kemi të dhëna optimiste pasi ka rënë ritmi i transmetimit të virusit në 1. Dhe po kështu, kemi 161 persona gjithsej aktiv pozitiv me COVID, ku numrin më të madh e mban Tirana, Kruja, Shkodra, Kamza e më pak Fieri, ndërkohë që qytetet e tjera kanë nga 1 apo 2 raste. Së fundmi kemi patur shfaqje të rasteve të reja pozitiv me COVID-19 në qytetin e Beratit, ndërkohë që vijon gjurmëshmëria atje. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 880 raste, 78% të cilëve janë të shëruar. Aktualisht në vend janë 161 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Situata në spitale prej ditësh paraqitet e qëndrueshme, 21 pacient janë të shtruar, mes të cilëve një rast është në reanimacion, në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri më tani në vendin tonë janë kryer 11.578 testime, nga të cilët 11.048 janë testime molekulare dhe 530 testime serologjike. Në të 2 spitalet COVID janë duke marrë trajtim mjekësor vetëm 21 pacient. Ka prej tyre që janë në gjendje të vështirë shëndetësore, madje një prej tyre është në terapi intensive. Por tani më ka rënë ritmi i personave të prekur me COVID e që kanë nevojë për të trajtuar në spital. Madje, brenda kësaj jave pritet që Komiteti Teknik të marrë një vendim për të lënë në funksion të COVID-it vetëm shërbimin infektiv dhe Spitali Shefqet Ndroçi, që aktualisht është COVID-2, të kalojë në funksionin e tij fillestar për pacientët me probleme në pulmone. Tirana është ende pjesë e zonës së kuqe. Në gjithë vendin janë 70 postobllogje të policisë, për ulja e forcës së virusit ka ulur edhe vigjilencën, veçanërisht në kryeqytet. Ndjekim Andi Borën.
Karantina në muajin mars. Pas konstatimit të rastit të parë të COVID-19 në vendin ton, nisi e rrept. Një nga masat e pare që u mor ishte vendosja e menjëhershme rreth 70 postbllokeve të policisë në të gjithë vendin, të cilat bënin të mundur kontrollin e lëvizjes automjeteve. Por 2 muaj më pas, me lehtësimin e masave, duke se dhe numri postbllokeve në vend është reduktuar. Pikërisht këtu, në rrugën e Elbasanit, ka qenë vendosur një postbllok në të 2 anët e rrugës, por tashmë ky postbllok është hequr. Për rreth 2 muaj, postbloku i vendosur pranë pallatit me shigjeta kontrollonte automjetet nga të 2 anët e rrugës, por me lirimin e masave tashmë kontrollohet vetëm kjo pjesë, ndërsa pjesa tjetër e rrugës nuk ka asnjë kontroll. Zona ku ndodhem është zona e Alidemit, e cila për gjatë 2 muajve ka pasur edhe kjo zonë një postblok të vendosur pikërisht në kryqëzimin pas meje. Siç mund të shihet, tashmë lëvizja e automjeteve vjon lirisht, pa pasur kontroll nga policia. Një nga postbloqe statike, i cili ende vijon të jetë aktiv, është postbloku i vendosur në një pikë nevralgjike, siç është ai pranë sheshit Shqiponja, që kontrollon automjetet të cilat dalin nga Tirana, po ashtu edhe ato të cilat hynë në kryeqytet. Tashmë janë pikërisht komisariatet apo drejtoritë vendore të policisë, të cilat do të vendosin nëse postbloqet do të hiqen apo do të qëndrojnë me orare të kufizuara. Ajo çfarë vjet re kryesisht në rrugët e Tiranës është që makinat kanë vijuar të lëvizin me të njëjtin fluks si ato të para pandemisë. Ky fakt e ka bërë edhe më të vështirë për policinë që të mund të ushtrojnë kontrolle me të njëjtin ritëm, si përgjatë 2 muajve me masat e shtrënguara. Postbloqet të cilat pritet të qëndrojnë më gjatë, do të jenë ato të cilat kontrollojnë hyrje-daljet nga një zonë e kuqe në një zonë të gjelbër. Në parlament po diskutohet një projekt ligj që nxjerr në pension të parakohshëm policët që mbushin në moshën 55 vjeç. Anila Hoxha bisedoi me një oficer që është në detyrë prej 30 vitesh, madje edhe në vitin e mbrapsht të 97-s, i cili thotë se ndjet i zhgënjur nga kjo nismë. Gjendem me një oficer policie i cili i ka dhënë vendit dhe detyrës 30 vite të jetës së tij në luftë kundër krimit apo edhe për sigurimin e rendit publik, edhe në momente të vështira të vendit, sikur se viti 1997, atëherë kur oficeri i policisë nuk e braktisi detyrën. Tashmë, ai do të jetë një nga viktimat e projekt ligjit që e penalizon dhe ndëshkon atë sepse është në prag të 55 vjetorit të tij, e veç kësaj ka mbushur edhe vitet, sikur se thon ligjshkruesit. Si ndihet një oficer i tillë, mbasi ka rrezikuar jetën, i ka shërbyer atë dheut? Çdo të thotë të dalësh në pension të parakohshëm e deri diku të ndëshkohesh sepse nuk konsiderohesh mjaftueshëm i ri për të luftuar krimin. Unë jem personalisht te i mase i zhgënjur, i tronditur, edhe gjithmonë i stresuar nga ky ligj, se nuk e di çfarë nesër do të fitoj me këtë ligj. Por jo nuk jam dot punë, dhe se kur unë të dua ta lë atë pension që më jep, që është i mirë, unë nuk gjej dot punë asnjë vend tjetër. Po ta kthej kokën mbrapa do të thosha që nuk do të kthehesha kurrë në polici në një moshë të re. Po pse? Sepse domethënë nuk ka si të ardhme. Policia gjithmonë ngjelet në reformim sipas politikës. Edhe sjell pasoja për çdo brez që vjen në polici. Nuk ka motiv. Unë nuk e di si ndodh që sot në policë bëhet oficer policie në moshën 50 vjeç dhe ku do për karrierë ai. Po tentojnë të fusin në radhë e policisë së shtetit oficerë të rinj për të dhënë kontribut në luftën kundër krimit të organizuar edhe korrupsionit. Ndoshta brezi juaj nuk do jetë efektiv përmes syve të tyre? Unë jam me parime që policia është një sistem zinxhir, nuk mund të ketë të ri pa të vjetër. Është një zanat që unë e quaj zanat sepse i vjetrit di shumë. Dhe se ku mos të punot do të fizikisht, ai është një kartotek më vete për të dhënë mbi atë polici kriminale ose mbi atë kontingjent të cilat lidhen ndër vite. Nuk ka krim të ri pa një krim të vjetër. E gjykoj unë, sepse ka një rrjedhë. Dhe po të shikosh nga historitë, ka një histori të hershme pa vi sot.
Tani që keni bërë gjithë të udhëtim prej dekadash në policinë e shtetit, çfarë emri do të vendosni të gjitha ligjeve edhe të gjitha projekt ligjeve që janë aplikuar në fund fare në kurrizë të oficerëve dhe të punonjësve të thjeshtë të policisë shqiptare? Me qenë se shpesh është eksperimentuar me ligjet e policisë dhe çdo parti politike kur vjen ndryshon ligjin, unë do të isha me një ligj kushtetues që kishte me 2/3 e deputetëve ose të votimit në parlament, që të ishte një ligj, domethënë i pandryshueshëm, jo paket, unë kam mendimin se vjen nga ata që nuk e njohin policinë, të cilët domethënë policinë e shikojnë si një pjesë të administratës, jo si një administratë që është gjithmonë në vështirësi për jetën dhe ndihet gjithmonë rrezikuar. Dhe ata duhet kishin marrë deputetët si në Komisionin e Sigurisë dhe në vende të tjera duhet kishin marrë më shumë mendime te ky brez i cili goditet. Mbi 31.000 maturantë hënën do të rikthehen në bankat e shkollës për të përsëritur 4 lëndët e maturës dhe më pas për të nënshtruar provimeve, që për shkak të pandemisë teza është thjeshtësuar. Atyre do të matet temperatura, do kërkohet mbajtja e maskës, si dhe sigurohet distanca prej 2 metrash. Ndjekim Kristi Gongon. Rikthimi i klasave të 12-ta në shkollë do të shoqërohet me rregulla strikte. Mbi 31 maturantëve do t'u jepet mundësia për të realizuar përsëritjen e njohurive për 4 lëndët e maturës. E për ta në të gjithë Shqipërinë do të hapen rreth 500 institucione arsimore. 490 shkolla të mesme, po ka dhe godina të shkollave 9-vjeçare që janë përfshirë me klasat e tyre, me mjediset e tyre, në mënyrë që të sigurohej vendosja e nxënësve 2 metra larg nga njëri tjetri, sipas kushteve të protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë. Rishtimi i nxënësve në këtë distancë fillon që në oborin e shkollës. Duke ndjekur sinjalistikat e vendosura për ruajtjen e distancës për të hyrë brenda në shkollë, së pari maturantët duhet ndalojnë pranë kësaj dere ku është vendosur vija dhe do të jetë personeli shëndetësor i cili do t'ju mas temperaturën e më pas ata do të lejohen nëse temperatura nuk rezulton e lartë për të vazhduar brenda në klasa. Në korridore, para tualeteve, si dhe në këndet e emergjencës, janë të ngjitura postera për sjelljen e maturantëve gjatë qëndrimit në shkollë. Duket sikur klasat janë gati për provimet e maturës, por në të njëjtën mënyrë do të funksionojë edhe zhvillimi i procesit mësimor kur maturantët do të kthehen në shkolla më 18 maj, të hënën që vjen. Vetëm një nxënës do të jetë i ulur në bankë. Kjo është një klasë që është bërë gati për nxënësit maturant për ditën e hënë datë 18. Bankat janë vendosur në mënyrë të tillë që çdo nxënës të jetë më shumë se 2 metra larg nga njëri tjetri dhe në këtë klasë afërsisht janë 12 nxënës. Në çdo bankë është vendosur një disinfektant për duart dhe duhet bëj kujdes që të zbatoj rregullat e higjienës, larjen e duarve, vendosjen e maskave, të doresave. Nxënësit nuk do të lëvizin nga klasat e tyre gjatë ditës. Ai do të zhvilloj 4 orë mësimore me 2 pushime të shkurtra ndërmjet, do të zhvilloj vetëm lëndët e maturës shtetërore, do të ketë personel shëndetësor dhe mësuesi sigurisht do të ketë kujdes që të ruajë distancimin edhe me nxënësit edhe me mësuesët e tjerë, sepse edhe ata kanë në mjediset e tyre disinfektant, maska dhe doreza. Covid-19 na ka ndryshuar zakonet tona të jetës, shumë veprime rutinore që bënim dikur tani nuk janë më pjesë e jetës sonë. Ndjekim Juli Ristanin. Covid-19 përkthehet ndryshe në veprime, sjellje, shenja, mjete, zakone të reja. Të shtitja në këndin e brylit, distanca mbi 1 metër nga njëri tjetri. Kur takohemi, ose me dorën e mbledhur grusht, ose me parakra, ose dhe me këmbë. Rrathët e stampuar para tregjeve, dyqaneve, bankave, gjithandej, si dhe dorezat, maskat dhe dezinfektantët. Cili është ai zakon që s'do të harrosh dhe pasi të mbaroj kjo? Jo të shtitja në bryl, jo distanca, jo takimi. Distanca sigurisht. Më përpara takoshim me pudheshim, tash takohemi me kështu si në situacione. Do bie shumë afër me ty, se zakonisht më larg. Do të vazhdoni pra ta ruani distancimin fizik, po thoni? Patjetër, po jo kaq shumë, domethënë 2 metra si tash, po 1 metër po jo. Do marrë me gjithë ato çfarë kanë porositur shkencëtarët dhe do harroj ato çfarë na bëjnë dëm ne. Çfarë s'do harrosh? Do të mbetet gjatë në kujtesë. Gjendje kështu
kështu limonti. Në një nga këto veprimet, shenjat. Besoj. Të shtitjen të bryllin. Dashurin. Tërmetin, gjëna po t'i merrin. Më tepër distancë. Nuk do të harrosh edhe pasi të marroj. Besoj se jo. Po pse? Pat një ngarkesë psikologjike pjesa e të ndenjurit në shtëpi për një kohë të gjatë. Mendoj që këtë s'do të harroj. Unë do i përqafoj prindrit e mi e fëmijët e mi sa të dua, edhe nuk kam për ta ndryshuar sjelljen. Të shtitjet e ato ishin për atë periudhë. Tani njeriu ka kujdes, ka logjik, të mbaj rregulla, higjiene e gjëra, po jo në ekstremitet se më duket sikur u bëm manekin, ku do nuk e di. Prindrit e mi do shkoj t'i shikoj dhe do i shikoj në sy. Do t'i fshish nga kujtesa të gjitha këto. Do t'i përqafoj fëmijët e mi e pleqt e mi sa të kem fuqi dhe sa të kem jetë. Një performancë vetëm informative kjo e Juli Ristanit. Heci më tej, atë që ditë më parë denoncoi Top Channel se çfarë ndodhte me abuzimet e çmimeve në tregun agro-ushqimor të Tiranës, e bëri sot edhe zëvendës kryeministri Erion Braçe, i cili shkoi atje që në orën 5 të mëngjesit dhe përmes një video tregon abuzimin, por edhe mos zbatimin e masave anti-Covid. Zëvendës kryeministri Erion Braçe ka denoncuar abuzimet me çmimet që bëhet nga tregu agro-ushqimor në Tiranë. Mëngjesin e sotëm, me një vëzhgim të bërë nga vetë ai në tregun agro-ushqimor, i ka rezultuar si treg monopol. Abuzohet hapur me çmimet, raporton zëvendës kryeministri, dhe nuk jepet asnjë faturë apo kupon. Braçe shkruan se kur i pyet për çmimin, e caktojnë ata vetë sipas dëshirës, duke e vendosur aty për aty, pa paraqitur asnjë kupon tatimor, asnjë faturë dhe duke fituar deri në 200 lekë për kilogram, më shumë se dhe vetë bujku që e prodhon dhe u ashet atyre me një çmim tepër të ulët, 20-25 lekë. Në videon e publikuar nga Braçe për abuzimin me çmimet dhe kuponët fiktiv tatimor në tregun agro-ushqimor në Tiranë, ajo që vihet re është edhe shkelja e rregullave të masave mbrojtëse, të vendosura nga qeveria në këtë kohë pandemie. Tregtarët, pas një lloj ruajtje të distancës sociale, pa maska dhe doreza, tregtojnë të lirë dhe vijojnë punën e tyre, sikur virusi të mos ekzistonte. Kjo është në shkelje të vetë masave të vendosura nga qeveria, e cila kërkon me detyrim afishimin e masave mbrojtëse në tregje dhe respektimin e tyre nga tregtarët. Në të kundërt, mund të mbyllen si burimi për hapjes së infeksionit. Ministria e Financave, Anila Denaj, tregon se sa efektive kanë qenë 2 paketat e ndihmës për ata që humbën vendet e punës gjatë pandemisë, si dhe bizneset që kanë aplikuar për garancinë sovrane. Ndjekim Muhamet Veliu. Zonja Ministre, qeveria ka ndërmarrë disa nisma për lehtësimin e efekteve të gjendjes së emergjencës të krijuar nga COVID-19. Sa efektive kanë qenë këto nisma pasi për hir të vërtetës ka ankesa si nga punonjësit, ashtu edhe nga biznesi? Efektiviteti i nismave do pak kohë për të materializuar i plot, megjithatë më lejoni të jap disa shifra. Në paketën e parë ne u angazhuam për të paguar pagën minimale, ku në planin ton të parë ishin 30.000 biznese, përafërsisht me 60.452 punonjës. Sot kemi paguar 69.582 paga minimale për 69.583 punonjës, të cilët i takojnë kategorive të biznesit të vogël dhe që ka qenë i mbyllur. Në këtë kuadër, po të krahasojmë shifrat, dhënia e ndihmës për pagën, asaj që quhet paga e luftës, ka qenë mbi parashikimin në kontekst numri. Ministri Anila Denaj i bën një bilancë edhe asaj çfarë ka ndodhur me paketën e dytë financiare. Në paketën e dytë kemi adresuar me plan 176.000 persona me një pagë 40.000 lekë për person. Sot që flasim janë paguar 94.368 persona dhe sigurisht ka edhe një numër të konsiderueshëm për ta quajtur paketën e plot, por më lejoni të theksoj që në këtë proces pika e nisjes është individi dhe biznesi për të aplikuar dhe që ky aplikim të jetë i saktë, duhet që nëse ka gabime të shkojnë në gjithë procesin deri tek aplikimi i ankesës.
Zonja Ministre, ndalemi dhe në një tjetër aspekt. Kryeministri ka përmendur 2 garanci sovrane për biznesin. Sa është numri përfituesve dhe a ka vështirësi realisht biznesi për t'i marrë këto kredite bankat dhe cili është roli specifik i ministrisë ju drejtoni në këtë proces? Garancia e parë sovrane e mbështetur 100% dhe e subvencionuar si normë interesi me vendimin më të fundit të Këshillit të Ministrave, adreson çështjen e pagave për punonjësit të cilët i takojnë bizneseve që kanë nevojë për të mbështetur me likuiditet. Sot që flasim, janë 458 aplikime në sektorin bankar me një shumë të përafërt rreth 5.8 miliard lek. Ndërkohë, nga shuma totale me 11 miliard lek, kemi akoma gjysmën, po që është pjesë e një procesi ku bankat dhe bizneset janë duke diskutuar mes tyre. Ndërsa garancia e 2 sovrane, e cila është në vleftën akorduar nga buxheti i shtetit në 15 miliard lek, ndan së bashku me bankat riskun, është një garanci sovrane e cila parashikon një afat më të gjatë maturiteti, nëse garancia e parë sovrane ishte 3 vjeçare, kjo është 5 vjeçare, ka një proporcion 60-40 midis shtetit dhe bankave në mbajtjen e riskut. Zonja Ministre, faleminderit për komentet tuaja. Faleminderit dhe juve. Ka përfunduar me shumë debate sot Këshilli Politik që diskuton reformën zgjedhore, përveç përfaqësuesve të Partisë Socialiste, të tjerët kanë dalë të tensionuar nga mbledhja, duke përdorur edhe një gjuhë shumë luftarake. Ndjekim Elda Mengun. Kushtëzimi i reformës zgjedhore nga ana e kryeministrit me 2 pika të panegociueshme, depolitizimin e administratës zgjedhore, si dhe vetingun për anëtarët e kolegjit zgjedhor, rrezikoi kthimin e debatit politik në pikën 0. Trueza politike u parapri nga një frymë konfliktuale, ndërsa debatet e ashpra u paralajmëruan nga 2 emaile të dërguara nga Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili në adresë të bashkëkryetarëve të reformës zgjedhore, ku mazhoranca akuzohej për minim të marrëveshjes politike të 14 janarit. Përplasjet e ashpra me dyer të mbyllura ndërpren për disa minuta mbledhjen, por në mënyrë krejt të papritur, kur dyert u hapën, tonet u zbutën, ndërsa të mëdhet reflektuan kompromis. Kryeministri është referuar parimit që rekomandimi o dirit ka qenë i kahershëm, departizim, depolitizim. Brenda këtij parimi jemi duke punuar që parimit qëndrojnë për njëkohësisht dhe të adresohen shqetësimet që ka opozita, për një sy dhe kontroll politik aty. Vetingu është parim kushtetues. Dhe thash, brenda parimit gjithmonë ka zgjidhje. Mazhoranca u tërhoq nga ato qëndrime që në mënyrë shumë provokative Edi Rama bëri. Ajo që ne i bëm të qartë mazhorancës ishte që kushtet që ne kemi vendosur, mitryez, janë aty mitryez, ne nuk të riqemi nga ato. Jo vetëm që kërkohet vullnet politik që e garanton vetëm qeveria tranzitore, por në asnjë mënyrë nuk do të ketë mundësi kryeministri Rama që të marrë në xhepin e tij administratën zgjedhore dhe po ashtu nuk do të ketë mundësi që të marrë kolegjin zgjedhor. Dakordësia e arritur mes të mëdhejve prodhoi revoltën e fortë të Rudina Hajdarit, e cila akuzoi PD-PS-LSI-n për pak të heshtur me qëllim mos ndryshimin e sistemit zgjedhor. Në momentin që diskutohet për sistemin zgjedhor, këta i shkelin syrin njëri tjetrit. Qershia mbi tort në këtë mbledhje e dikur ishte kur Damian Gjiknuri foli në emër të Petrit Vasilit për sa i përket sistemit. Dje në mbrëmje, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ka treguar një dokument se si në vitin 2007, qeveria e Zotit Berisha nuk e përfshinte teatrin kombëtar në listën e monumenteve të kulturës. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i është përgjigjur me dokumente presidentit Meta dhe opozitës lidhur me çështjen e teatrit kombëtar. Në emisionin Open, Velia i ka publikuar fakte se si qeveria e Sali Berishës dhe Lulzim Bashës në vitin 2007 e ka lënë godinën e teatrit kombëtar jashtë listës së monumenteve të kulturës. Shikoni vendimin e vitit 2007 për institucionet që janë monument kulture në Tiranë. Janë 108 institucione. Qeveria e Sali Berishës dhe Lul Bashës në vitin 2007. Dhe në asnjë vend nuk është teatri kombëtar. Dhe dini pse nuk është? Përmendet si ndërtesë pa vlera, duke mos u përfshirë në urdhrin 122 datë 5/3/2007. Kryebashkiaku i kërkoi presidentit Meta që të lërë lotët e krokodilit bashkë me Berishën dhe Bashën, me të cilët kanë qenë në koalicion, pasi asnjë qytetar nuk i beson më.
lotët e krokodilit për monumente kulture që vetë nuk i shpallët kur, por i deklaruat të pavlera, nuk i ha më asnjëri. Ja thasha të shprehjen tironce, graj gomorin tatë. Se cili gomarin e vetë. Unë menaxhoj qytetin, ai tjetri presidencën, ai tjetri opozitën që me sa duket po çon nga humbja në humbje, po ky është problemi im. Pas pak në lajme do të ndiqni, në Kosovë është rritur numri të prekurve me COVID-19. Në 3 ditë janë regjistruar 50 raste të reja, ndërkohë kryeministri në detyrë Albin Kurti u rikthye në zyrë pas izolimit dhe bëri bilancin e 100 ditëve të qeverisjes. Kurti tha se qeveria e tij nuk i inkurajon tuvimet dhe grumbullimet e qytetarëve. Një studim I ri atribuon vaksinës normale të gripit disa merita në atë që do të jetë dhe lufta kundër COVID-19, derisa të gjendet vaksina e koronavirusit. Studiuesit mbështesin një hipotezë se vaksina normale mund të parandalojë deri diku hyrjen e koronavirusit të ri në mushkëri. Top20.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Top20.tv, të parët për shqiptarët. Politika është përfshirë edhe nga debati për legalizimin e hashashit për efekte mjekësore. Shefi I shërbimit të toksikologjisë në QSUT, profesor doktor Zinis Sulaj, thot për Top Channel se duhen hapa të ngadalt dhe kritere shkencore për këtë gjë. Iniciativa më e fundit e qeverisë për të hapur dritën jeshile prodhimit të kanabisit vetëm për qëllime farmaceutike ka ndezur një debat të fortë me qëndrime pro dhe kundër. Kanabisi për qëllime mjekësore mbetet një çështje komplekse dhe pak e njohur për vendin tonë. Profesor doktor Zinis Sulaj, shefi I shërbimit të toksikologjisë në QSUT, në një prononcim për Top Channel, thotë se kjo duhet bërë me hapa të ngadalta e të kujdesshme të vendosura mbi kritere shkencore. Kanabisi mjekësor është një alternativë e guximshme, është një alternativë e përshtatshme për trajtim, por duhet thënë që nuk është shpëtimtarje. Problemi I kanabisit është një problem edhe ekonomik, me sa shtrohet tani në stadin ku jemi. Sigurisht aplikimi për qëllime mjekësore ka dhe kostot ekonomike që mundet t'ia vlejnë për kultivim, por sigurisht që ka një problem të madh për një administrim. Keq administrimi farmaceutik mund të çojë në një shtim të numrit përdoruesve, nga përdorues që nuk u takon moshave adoleshente, por mund të shtojë edhe riskun për një treg paralel të tregut të zi të kanabisit. Prandaj, thot profesor Sulaj, askush nuk duhet të nxitohet. Duhet një hetim I kujdesshëm, një studim I kujdesshëm dhe rregulla strikte. Por duhet dhe një diskutim I gjerë në publik që njerëzit të kuptojnë që nuk ka ardhur koha të turremi se u lirua kanabisi. Kanabisi është në gjithë botën, është substancë e kontrolluar. Por cilat janë sëmundjet që mjekësia ka nisur t'i kurojë edhe me kanabis medicinal? Skleroza multiple, spazmat neuromuskulare, sindromin e tretjes ose kaheksis, parandalimin e të vjellave, trajtimin e disa formave të dhimbjes që nuk reagojnë nga medikamentet e zakonshme, në trajtimin e stresit post-traumatik, në trajtimin e disa formave të depresionit minor, ka mendime që mund të përdorë dhe për trajtimin e disa formave të tjera të shregullime psikopatologjike, por shumë nga këto janë në proces studimi. Banorët e 2 pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit ju rikthyen sot protestave. Ata thonë se nuk kanë ende asnjë përgjigje nga bashkia se çfarë do të ndodhë me banesat e tyre që janë shpallur të pabanueshme. Me zbutjen e masave kundër COVID-19, banorët e Durrësit janë rikthyer shqetësimit për banesat e tyre të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Paraditjen e së mërkurës, banorët e 2 pallateve të dëmtuara në Shkozet të Durrësit kanë protestuar mbi fatin e shtëpive të tyre, për të cilat nuk kanë ende asnjë përgjigje nga autoritetet. Kemi frikë për me hyrë në banesë, se kalamajt kanë më shumë frikë, nuk hyhet ndot, nuk na kanë dhënë asnjë lloj përgjigje bashkia, po se na sorollasin. Na duam një përgjigje se këtu në letra kanë qenë pa banueshëm. SD4. Këtu nuk banojmë fare. Edhe dritat mi kanë prunë I kanë pagu. Asnjë lloj përgjigje nuk na është dhënë. Unë kam qejf të bëj kërkesë bashkisë edhe Edi Ramës të mori masat
për këto banorë, për këto, ja, familja ime e këto. Të mori masat, na japin një lloj përgjigje se është turp. Unë i kum fitu me pare gjerse në Greqi, mes ferrave, mes xharpive, mes ashtu, në Greqi të punu. Dhe pallati im ka dalë DS3, i pa banushëm ka të parë, më kanë thënë të dal jashtë, se ku do shkoj nuk e di. Dhe është prishur nga bodrumi, është i hershëm që ri me ujë. Dhe këtu është konstatuar, kam atë konstatimin, që veç dëmtimi që ka si hyrje 2 katet e parë pa banueshme, është rreziku më i madh i pallatit që është në krah. Dua një komision specialist të vitë të verifikoj. Komshiu përballë ka qenë edhe ai në Itali. Ati janë qarë muret, sepse janë dëmtuar themelet nga krahu i bizneseve. Për shkak të dëmtimit strukturor, godinat janë shpallur paraprakisht të pabanueshme dhe familjet përfitojnë bonusin e qeras. Në Bashkinë e Durrësit sqarojnë se këto pallate janë në listën e 1050 objekteve për të cilat është kërkuar ekspertizë e thelluar nga Instituti i Ndërtimit, nga i cili pritet dhe vlerësimi përfundimtar. Ndërkohë 6 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit nisi edhe kompensimi për ata që ju dëmtuan shtëpit. Nga granti i riparimeve, përfitimi do të jetë në varësi të nivelit të dëmit që kanë pësuar banesat. 6 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, Bashkia e Durrësit i ka hapur dritën jeshile procesit të kompensimit të familjeve që ju dëmtuan banesat në nivele DS1 dhe DS3. Kryetaria i Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, e cila është edhe eksperte e fushës, shpjegon për Top Channel se si do të përfitojnë qytetarët e dëmtuar nga granti i riparimeve në varësi të nivelit të dëmit që ka pësuar banesa e tyre. Durrësi është qyteti më i dëmtuar nga tërmeti i datës 26. Ky miratim që është bërë në Këshillin Bashkiak është miratimi një metodologjie dhe një sistemi pikëzimi ose vlere për banorët të cilët kanë aplikuar në aplikacionin Shtëpia ime. Kemi punuar me metodologji duke vlerësuar në terren dëmet reale. Dhe nga këto kemi hartuar preventivativ dhe kemi nxjerrë një vlerë mesatare. Nga eksperienca rezulton që dëmet kryesore janë nga kati 0, teknik deri në katin e 5. Që do të thotë katët e sipërme, pavarësisht se objekti mund të jetë DS2 ose edhe DS3, dëmi ulet në mënyrë të ndjeshme. Kështu që pikërisht për këtë arsye është vlerësuar që vlera e preventivit i jepet 100% deri në katin e 5 dhe katët e sipërme pastaj kjo vlerë fillon dhe ulet pak. Kjo bëhet për të mbrojtur fondet publike. Ky miratim i Këshillit ka nxjerrë në konkluzionin që DS1-shi ka një vlerë prej 750 lekësh, DS2-shi 2000 lekë me katror dhe DS3-shi 4000 lekë me katror. Po kur do të nisë procesi i shpërndarjes së vlerës së kompensimit të dëmit dhe si do të veprohet më tej? Brenda këtij muaji do miratojmë listën përfituese. Mbas listës përfituese pastaj do procedohet mbas hapave ligjore me përgjigje nga hipoteka që nuk ka banesa të tjera, nuk posedon banesa të tjera dhe me lidhjen e marrëveshjes direkt me Bashkinë Durrës për të kaluar fondin. Kryebashkiakja e Durrësit thekson se jo çdo kush që ka aplikuar në aplikacionin Shtëpia ime do të përfitojë nga granti i riparimit, ndaj do të verifikohet dokumentacioni për secilin rast. Me marrjen e fondit do të nisë edhe shkëputja nga përfitimi i bonusit të qiras. Jo të gjithë ata që kanë aplikuar mund ta marrin, sepse nëse rezulton që ke 2 shtëpi apo ke 3 banesa nuk je përfitues, që do të thotë po shohim të pjesë të dokumentacionit, qytetarët do marrin fondet dhe do i marrin përsipër vetë riparimet e ambienteve të tyre. Pandemia ka shkaktuar pasoja edhe në bujqësi. Fermerët në Divjak ankojnë për çmimin e patates dhe qepës që u ka mbetur pa shitur, pasi siç thon ata, po bëhen edhe abuzime me tregun. Prodhimi i patates dhe qepës është në fazën e vjeljes në Myzeqe, por fermerët në Divjak janë të shqetësuar për treg. Kërkesa është e ulët sipas tyre dhe çmimi po ashtu. Mbledhja u gati për të rritur prodhimin, se këtu ja kur e blejnë qepën, e kemi shumë të lartë fidanin, për një dy lymë ne paguajmë 650.000 lekë. Plus shpenzime tjera, unë një tokë që kam bjellë këtu ka vajt 5 milion shpenzime. Nuk ke marrë kur këto shpenzime. Çdo gjë shtrenjtë. Si plera, si fara, si të gjitha. Duke patur parasysh këtë luhatje çmimi përpara disa ditësh, shoqata e fermerëve në Divjak vendosi një çmim tavan për qepën dhe për pataten 40 lekë për kilogram. Megjithatë, fermerët nuk janë të gjithë në një mendje dhe kjo ka bërë që blerësit të mos drejtohen më në treg, por direkt në parcelat e fermerët, duke u diktuar edhe çmimin. Por me uljen e çmimit në 28 lekë për kilogram, sërish fermerët ankohen se nuk mbulojnë shpenzimet. Ca gjë japin edhe 17 lekë për turp zotit. Qënë 6 edhe tani rikot. Po tani kush e vendosë? Nëse nuk e merr tregtari, je i detyruar sepse ose çojnë në shtëpi flake më mirë, ose mos punon fare. Këtu po lozet më shumë se këtu ka supra mall.
ka jashtë masë madhe. Të shi, detyrimisht, ku ka mall shumë, tregtari do ta ulin, se vetë merr atje me 200. Arsyeja ishte që unë kam mbajtur qepër me 250, 300 më na fillon 250. Qepa shit me 200, 180, 150. Aq është i du qepa. Sasi 400 kujtar ka parcelët. Qep. Dije kam filluar, unë kam 2 ditë nuk e kam shitur. Qepa është malli, është flori. Vjen ai thot mbaja qep me 400 lekë, s'ka asnjë lloj garancie. Ku ta çoj? Çka garancie ka dhënë që ta mbajnë me 400 lekë? Ne po i lusim tregtare. Qeveria u tall, kush po tall? Qysh vjen e thua 400 lekë ti s'ka garantor asnjë gjë. Prodhimi në këtë zonë është shumë i madh, por mungesa e grumbullimit nga pikat e eksporteve ka bërë që të mbetet në ar. Në Gjirokastër, disa të rinj kanë krijuar një klub për vëzhgimin e kafshëve dhe shpendëve në luginën e Drinos. Ndjekim Kristina Fidhin. Lugina e Drinos është një nga habitatet kryesore natyror për shpendët në Shqipëri, si për shpendët shtegtar, si për ata shpendë që dimërojnë në këtë luginë. Një iniciativë e re ka krijuar një klub të rinj që do të synojnë mbrojtjen e shpendëve, vëzhgimin e tyre, por për mëtej edhe ndarjen e emocioneve me miq të tjerë, por edhe me vizitorë të kësaj lugine. Për të parë kalin e qytetit e kam parë dhe kam njohur në malin e Iricës. Kam qenë aty në një guid turistike dhe ka qenë emocion shumë i madh sepse është shumë i bukur gjatë fluturimit. Ai është një shpend shtektar, por ne kemi pasur fatin të shikojmë dhe shumë shpend dimërues në këtë luginë. Gjithashtu kemi parë skifterin kthyer, kemi parë çafkën e përhimt. Genti Hyka, profesori që u vendos në krye të kësaj iniciative, thot se të rinj po bëhen njohës shumë të mirë të natyrës. Është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë dhe të kujtojmë që një pjesë e mirë e gjimnazistëve punojnë gjatë verës në këto bizneset e vogla familjare dhe ndihmojnë familjarët e tyre në bizneset që kanë të bëjnë me turizmin. Dhe ata mund të bëhen promovuesit shumë të mirë të vlerave të ekoturizmit në Gjirokastër. Me sinqeritetin dhe pasionin e moshës, të rinj thonë se as karantina nuk i ka penguar që ta njohin natyrën. Unë të them të drejtën e kam kthyer, domethënë nuk kam qëndruar asnjë ditë në shtëpi. Kemi shëtitur shumë malet, pjesën e shpendëve kemi parë lloje të ndryshme shpendësh. Një e fundit fare ka qenë diku larg në Suh, ishte goxhami në ujvarat e Selcës. Ju a këshilloj atë tërë, për shembull, moshatarët e mi rinin në shtëpi dhe rinin tërë ditën telefon, është diçka e kot. Ndërsa është pjesë shumë e bukur që të dalësh jashtë. Kjo është një plus, paletësh karantina është diçka kot. Gjirokastra është mes qarqeve me shumëllojshmëri të lartë të specieve. Lugina është dhjetorja më e madhe në Europë e skifterit kthyer, si dhe strehon gjatë verës kalin e qyqes ose shqiponjën e bardhë, një prej shpendëve më të rrezikuar me zhdukje në nivel global. Gjykata e Tiranës e dënoi me 5 vite burg Edmond Kolon, I cili kishte abuzuar me mbesën e tij, për fatin e së cilës prindrit nuk dinin asgjë për 6 muaj. Ndjekim Anila Hoxhën. Gjykata e Tiranës dënoi me 5 vite burgim Edmond Kolon, I cili u shpall fajtor pasi kishte kryer marrëdhënie me mbesën e tij, të moshës 18 vjeçe. Veç dënimit me burg, gjyqtari urdhëroi që të akuzuarit, për shkak të krimit që ka tronditur marrëdhëniet familjare, I ndalohet të kërkojë lirimin me kusht. Bashkim dënimit në aplikimin 55 kampionat, në bashkim dënimin e vetëm të tij me 6 vjet burgim. Po ashtu aplikon në 406 vjet për procedurë penale dhe urgjën të dënimit duke ulur në 4 vjet burgim përfundimisht. Po ashtu në aplikimin 65 gërma edhe ç e kodit procedurës penale, caktimin e një periudhe sigurie deri në përfundimin e plotë të kohëzgjatjes dënimit në burgim, gjatë të cilës nuk lejohet zbatimi I nenit 64 kodit penal për të pandehur, pra lirim me kusht. Historia u zbulua në Tiranë pas denoncimit të një adoleshenteje, e cila u denoncua e humbur për 6 muaj. Kur vajza u kthye në shtëpi, ajo tregoi se kishte jetuar me dajën gjatë këtyre muajve, duke u zhvendosur në 2 qytete të ndryshme dhe se kishte krijuar me të një raport intim. Adoleshentja deklaroi se e braktisi historinë me vëllain e të ëmës, kur e kuptoi se një histori e tillë ishte e ndaluar. Por familja tentoi ta mbante çështjen larg syve të drejtësisë, deri ditën kur adoleshentja u ankua se daja po e përndiqte përmes mesazheve të shumta, si dhe rrjeteve sociale,
ku dhe i lutej që të kthehej të bashkëjetonte me të. Pas arrestimit të dajës, prindërit e larguan vajzën jashtë vendit, ndërkohë që ndërpren çdo komunikim me të afërmin abuzues. Në Kosovë është rritur numri të prekurve me COVID-19. Në 3 ditë janë regjistruar 50 raste të reja. Ndërkohë kryeministri në detyrë Albin Kurti u rikthye në zyrë pas izolimit dhe bëri bilancin e 100 ditëve të qeverisjes. Kurti tha se qeveria e tij nuk inkurajon tubimet dhe grumbullimet e qytetarëve. 12 pacientë të prekur nga koronavirusi janë shtruar në klinikën e infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës. Në njoftimin e fundit të QKUK-s thuhet se 8 pacientë janë në gjendje stabël, ndërsa 4 të tjerë janë në trajtim me oksigjen dhe në kujdes intensiv. Prej tyre 2 pacientë janë në gjendje më të rënduar. Njëri prej tyre është i shtruar në reanimacion. 2 pacientë të tjerë ndërkohë do të kthehen në shtëpi pasi kanë rezultuar negativ në testimet e fundit. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë, deri më tani janë regjistruar 919 raste me koronavirus. Prej tyre 671 pacientë janë shëruar dhe 29 kanë humbur jetën. Mënyra se si është menaxhuar kriza e koronavirusit është vlerësuar ndërkohë në mbledhjen e qeverisë në detyrë ku Albin Kurti bëri një bilanc të 100 ditëshit në detyrë dhe renditi sukseset e arritura. Nuk është mirë të bëjmë hapa prapa, por nëse infektimet rriten, atëherë hapat të tillë janë të pashmangshme. Ndërkohë Kosova vazhdon të punojë për kthimin e shtetasve kosovar të bllokuar në vende të tjera si pasojë e pandemisë. Ministri në detyrë i punëve të jashtme dhe diasporës Glau Konjufca tha se edhe 740 kosovar të tjerë do të kthehen së shpejti në shtëpitë e tyre. Deri në fund të muajit dhe në fillim të qershorit, ne zotohemi që do t'i kthejmë edhe 740 persona, qytetarë të Republikës Kosovës, të cilët ndodhen nëpër këto vende, të cilët kanë mbetur për arsye të ndryshme. Deri më tani në Kosovë janë kthyer 1500 persona të bllokuar në shtete të ndryshme. Ata janë vendosur në kthim në karantinën që ndodhet në qendrën e studentëve në Prishtinë, dhe kthimi i tyre sipas Konjufcës bëhet bazuar në rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Banka Amerikane e Investimeve ju përgjigj kërkesës së Kryqit të Kuq për të ndihmuar 10 familje në nevojë në zonën e Kamzës. Banka Amerikane e Investimeve ju përgjigj kërkesave të Kryqit të Kuq shqiptar dhe Bashkisë Kamës duke ndihmuar 200 familje në nevojë. Ky kontribut i shtohet ndihmës së dhënë gjatë muajve të fundit për 400 pensionistë në Tiranë, Kamës, Borë dhe Paskuqan, si dhe dhurimit pak ditë më parë të 3 respiratorëve për terapi intensive për shërbimin shëndetësor. Aida Apostoli, drejtoresha e njësisë së bankingut për individ, thekson se çdo gjë bëhet për të zbutur pasojat sociale që COVID-19 ka krijuar. Ti ndodhesh pranë stresave në nevojë është detyrë njerëzore, është detyrë qytetare. Abi Bank, përgjegjësinë sociale e ka një dimension shumë të rëndësishëm. Në kohra normale, ne kemi mbështetur me bujari projekte për artin, kulturën, rinin, edukimin, kemi mbështetur komunitetin, nevojat e komunitetit në përgjithësi, sigurisht dhe shtesat të nevojë. Në kohra pandemie, në kohrat që po kalojmë, kuptohet që prioritetet ndryshojnë. Banka Amerikane e Investimeve vazhdon të jetë aktive në kontributin e saj për zbutjen e kësaj situate, duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me institucione dhe shoqata, që pjesë të punës së tyre kanë identifikimin e familjeve dhe grupeve më të prekura. Drejtoresha e Kryqit Kuq për Tiranën, Gjulieta Muçollari, thotë se Abi Bank i përgjigjet gjithmonë kërkesës për humanizëm. Kryqi Kuq shqiptar falenderon Abi Bank që u bë përsëri pjesë e aktivitetet tona humanitare. Faleminderit Abi Bank që fal bujarisë tuaj u lumturuan 100 familje në nevojë. Edhe nënkryetari i Bashkisë Kamës shprehu mirënjohjen për Abi Bank për ndihmën e dhënë në këtë qytet. Gjejmë rastin që të shprehim mirënjohjen e thellë për Abi Bank, që kërkesës tonë ju përgjigjen në mënyrë të menjëhershme, në frymën solidare, duke sjellë të ndihmë të konsiderueshme për familjet më në nevojë në territorin e Bashkisë Kamzës. Këtë të mërkurë në Londër, qeveria njoftoi 494 vdekje në për spitale dhe shtëpite të moshuarve dhe në komunitet, thot korespondenti ynë në Londër, Arben Manaj. Mi mbrëmë Arben, sot shifra është më e ullët se ajo e djeshmja në mos gaboj me 130 veta më pak, apo jo? Monika, ky konstatim jo është i vërtet, po aq e saktë është fakti që shifrat e kësaj të mërkure praktikisht janë më të ultat e çdo të mërkure që nga fundi i muajit mars, ndërkohë dhe numri i infektimeve sot është më i vogël gjatë 6-7 javëve të fundit. Ndërkohë që
statisticieni kryesor I Britanisë së Madhe, Sir Ian Diamond, thotë se shifrat e vdekshmërisë nuk po bjen aq shpejt sa çdo të shpresonin zyrtarët britanik dhe bën thirrje dhe kujdes që Britania të jetë më e vëmendshme për rikthimin e një valje të dytë të epidemisë. Monika, sot ishte dita e parë pas thirrjes së kryeministit Boris Johnson që punojësit, shtetasit britanik të riktheheshin në punë, ata që do të mund të ktheheshin, pra që nuk do të punojnë mirë nga shtëpia, dhe me thënë të drejtën pamjet nga transporti publik, nga autobusët dhe metrot e Londrës janë shumë çik kurajuese. Mbetet të shihet se sa ndikim do të ketë ky kongregim I njerëzve në këto ambiente ku nuk bëhet fjalë fare për distancim social, padyshim kjo mbetet një prerogativë të ardhmes. Monika. Kjo frika e rikthimit të valës së dytë në fakt mbetet një hall më vete dhe një frikë tjetër, le të themi, jo vetëm e Britanisë së Madhe, por e gjithë shteteve të Evropës, por edhe në përgjithësi. Ndërkohë, Arben, në parlament ka pasur sot replika të ashpra mes kryeministit Johnson dhe udhëheqësit të ri të opozitës, Sir Keir Starmer, për çështjen e krahasimit të vdekjeve në Britani me vendet e tjera evropiane. Cilat ishin pretendimet e të dyja palëve? Monika, dje në mbrëmje në lidhje me Genten, pas konferencës së shtypit në Downing Street, përmenda një element, pra pikërisht heqjen e tabelës ku krahasoheshin shifrat ndërkombëtare, pra shifrat sa të vdekur kanë Britani të Madhe sa në shtetet e tjera. Ky ishte dhe shkaku që udhëheqësi I opozitës Keir Starmer në replikë që pati sot në parlament me kryeministin Boris Johnson I kërkoi arsyet pse është një gjë e tillë. Kryeministi Boris Johnson u përgjigj duke thënë se është e parakohshme që të bëjmë krahasime ndërkombëtare, ndërkohë që udhëheqësi I opozitës tha që këto janë grafika që I ka përdorur qeveria gjatë këtyre 7 javëve dhe I keni përdorur, I tha, duke qenë se Britania e Madhe ka qenë më poshtë shteteve të ndryshme të Europës, ndërkohë që tani që Britania e Madhe është mbi këto shtete sa I përket shifrës totale, ju I keni hequr këto. Kjo mbetet një çështje mjaft shqetësuese dhe ka pasur sot një debat dhe replika dhe shkëmbim, korrespondencash mjaft të pakëndshme mes udhëheqësit të opozitës dhe kryeministit Boris Johnson dhe duket se konsensusi I tyre në këtë luftë ndaj pandemisë sot është I prishur. Arben, të falenderoj për këtë informacione. Ishte Arben Manaj, drejt për drejt nga Londra. Në Greqi janë shënuar sot viktima, ndërsa vendi bëhet gati të hap plazhet e organizuara në fundjavë. Detajet në sjell Aleksandër Marku. Sandër, të përshëndes. Monika, sot kemi 4 humbje jete, në total 156, ndërsa kemi gjithashtu dhe 16 raste të reja, 2760 gjithsej. Janë kryer mbi 112.000 teste, 600 janë kryer vetëm sot në një kamp romësh pas gjetjes 10 rasteve dje, siç kemi njoftuar, të cilat I përkisin një familje romësh e cila mori pjesë në një ceremoni varrimi dhe autoritetet janë shqetësuar se pas mos respektimit të distancave sociale në këtë ceremoni do të kemi një shpërndarje të virusit dhe tek pjesëtarët e tjerë të komunitetit rom që jetojnë atje. Ndërkohë, Monika, autoritetet greke kanë bërë me dije sot se do të hapen në këtë fundjavë 515 plazhe të organizuara në të gjithë vendin, kuptohet, me rregulla të reja, me distanca njëra çadër nga çadra tjetër rreth 4 metra, me vetëm 40 vet brenda 1000 metrove katror, me distanca edhe çadra nga çadra dhe shezlongu nga shezlongu, ndërsa punëtorët në këto plazhe të organizuara duhet detyrimisht të kenë maskat e tyre. Gjithashtu, Greqia, pas udhëzimeve të Komisionit Evropian sa I përket turizmit në muajt e verës, po planifikon protokollin e saj shëndetësor, I cili do të përfshijë rregulla nga hyrja e turistëve, shkuarja në hotel dhe deri tek kthimi I tyre. Sot, kryeministri Mitsotakis ka bërë një bisedë telefonike me Papa Franceskun, të cilin e ka ftuar për një vizitë në Greqi sapo të krijohen kushtet, kuptohet. Në bisedën e tyre ata kanë folur për kushtet e emigrantëve në Greqi, për ambientin si dhe për bashkëpunimin e Kishës Katolike me Patriarkanën Ikumenike. Në një lajm të fundit para disa minutash, organet greke kanë kapur një rjet I cili do të hidhte në treg mbi 1 milion maska të një cilësie të dobët. Monika. Faleminderit për këtë informacione, e rëndësishme është që do t'i kthejmë plazhit Aleksandër Marku. Falenderoj. Një studim I ri atribon vaksinës normale të gripit disa merita në atë që do të jetë dhe lufta kundër COVID-19 derisa të gjendet vaksina e koronavirusit. Një studim I fundit sipas Corrierit della Sera tregon se vaksinimi kundër gripit sezonal përpara periudhës vjeç-dimër mund të ndihmojë kundër COVID-19-s.
Gripi mund të lehtësojë hyrjen e koronavirusit në mushkëri sepse disa shtame të gripit e amplifikojnë praninë e receptorëve që koronavirusi përdor për të sulmuar qelizat tona, thot studimi i publikuar nga revista prestigjioze Lancet, i realizuar nga Universiteti i Hong Kongut. Shkencëtarët infektuan disa inde njerëzore in vitro me viruset SARS dhe MERS dhe pan një rëndim të receptorëve ACE2 në qelizat epiteliale. Normalisht, nivelet të larta të ACE2 në rrugët e frymarrjes mund të lehtësojnë hyrjen e virusit dhe zhvillimin e infeksionit. Me pak fjalë, koronavirusi arrin të depërtojë në qelizën e njeriut përmes proteinës së tij kyçe S, e cila vepron si një çelës, sepse është në gjendje të depërtojë në një proteinë tjetër të pranishme në qelizat tona, e quajtur receptori ACE2, që është përdorur dhe virusi i mëparshëm SARS. Vaksina kundër gripit sipas epidemiologut Paolo Bonani mund të ndihmojë e para sepse të kesh 2 infeksione virale që qarkullojnë njëkohësisht është një problem, pasi personi tashmë mund të dobësohet nga virusi i gripit kur infektohet me SARS-CoV-2 dhe e dyta sepse gripi sezonal rrezikon t'ia hap derën më lehtë COVID-19-s. Antitrupat që përfitohen nga kjo vakcinë nuk e ndalojnë plotësisht virusin e ri, por ekspertët mendojnë se ajo mund ta dobësojë atë duke e reduktuar egërsinë e infeksionit. Masat për hapjen e muzeve po merren në Gjirokastër pas një marrëveshje me operatorët që po bëjnë gati ofertat për tregun vendas. Gjirokastra është duke u përgatitur të vërë në dispozicion të fluksit turistik të kësaj vere të gjitha muzeumet e saj. Në bazë të një marrëveshje që po ndërtohet me operatorët turistik, pritet që këtë verë oferta të shkojë për tregun shqiptar më së shumti dhe pothuajse të gjithë muzeumet do të ofrohen free për atë vizitor që do të blejë një paketë turistike. Në dispozicion të vizitorëve do jenë gjithë Gjirokastra, sepse e vërteta e madhe është Gjirokastra është një muze i madh, por të gjitha muzeumet do jenë në shërbim të vizitorëve. Bashkia e Gjirokastër në bashkëpunim me operatorët turistik po përgatit planat e masave, çfarë oferte turistike mund t'i japi dhe ajo në shërbim të turistëve dhe një nga gjërat që amendohet për momentin është që muzeumet të kalojnë free për vizitorët. Sot në mëngjes ka nisur dezinfektimi në të gjitha ambientet e muzeumeve dhe më shumë gjasa vizitorët e parë do të kenë mundësinë të vizitojnë këto mjedise javës tjetër. Dezinfektimi e bën të mundur që muzeumet e Gjirokastrës të jenë të gatshme që në momentin që do hapet, shpresojmë javës tjetër, të jemi të gatshëm mirëpresim çdo vizitor të Gjirokastrës. Unë i ftoj të gjithë të vinë në Gjirokastër, jam i bindur që do gelen të kënaqur dhe nga shërbimi në muzeume, por dhe nga bujaria dhe mirëpritja e Gjirokastrës. Me gjithë nevojën serioze që shumica e muzeumeve në Gjirokastër kanë për rikonceptim, këtë verë nuk do të ndryshojë shumë. Ata do të ofrohen në gjendjen që janë, duke respektuar sigurisht masat e marra sipas protokollit për COVID-19 dhe për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Përveç muzeumeve do të ofrohen edhe shtëpit karakteristike, muzeumet privat dhe të gjitha asetet e tjera të trashëgimisë që Gjirokastra është duke i menaxhuar. Më 3 qershor do të rinis kampionati futbollit me kushte sigurie të shtuara për të parandaluar infektimin nga koronavirusi. Ndeshjet do të mbahen pa tifoz, ndërkohë që disa klube kërkojnë mbylljen e sezonit. Ndjekim Endi Tufën. Më 3 qershor do të startojë futbolli shqiptar me Superligën, nga e cila ka mbetur për të luajtur dhe 10 javë dhe 5 javë të Kupës së Shqipërisë. Këtë gjë ka komunikuar presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit të 10 presidentëve të Superligës në takimin e zhvilluar në shtëpinë e futbollit. Gjithashtu janë njohur dhe me paketën sanitare që këta president duhet zbatojnë për rifillimin e stërvitjes dhe më pas të kampionatit. Me ram dakord për kalendarin, gjithashtu për marrjen e masave për rujtjen e distancë me konsesun. Besoj që ram dakord dhe kemi marrë një vendim që kampionati të riluhet me datë 3. Po, tu morë sot një vendim ku do më thonë do të fillon kampionati me datë 3. Do të ketë edhe ndeshjet kupës. Të gjithë ishin dakord që të vazhdonte kampionati, po diskutohesh për datën 31 apo datë 7. Dhe kështu që ram dakord gjithë vendose data 3. Ka patur dhe presidentët të cilët e kanë parë më ekonomike si variant të mbylljen e kampionatit, duke qenë se paketa ere sanitare ka kosto ekstra për klubet e tyre. Por ne, personalisht për mua, nëse flasim për të eliminuar shpenzimet, mos luash. Por nëse duam të flasim për futboll, mirë është që luhet futboll, sepse ne duam që të vazhdojmë edhe të vazhdojmë përsëri edhe vitin ardhshëm. Për klubet për ju është normale që do ketë kosto më të madhe.
edhe koha që kaloi edhe për këtë rregulloren e re. Kështu që të shohim, shpresojmë ta realizojmë. Nuk është e vënuar se mund të fillohet dot më shpejt. Ishte mendimi të fillote me datën 31. Unë doja të ndërpritej fare për vete. Por UEFA nuk e lejon sepse digjen klubet që janë pjesëmarrës. Unë isha për datën 7, u vendos data 4, po megjithatë, e rëndësishme është të fillojë futbolli. Masat që janë marrë janë masa shtesë, udhëtimet janë nëpër qytete, do të thonë me 2 autobusa. Hotelet janë akoma me kosto doppio sepse janë gjithë lojtarët me dhomateke. Me këto janë gjithë kosto që do i përkasin disinfektimet, gjitha masat që merren për gjithë këtë pandemi, me ka janë gjithë kosto që do i paguajë klubi. Kampionati shqiptar starton më 3 qershor dhe mbyllet më 28 korrik, ndërkohë që me datë 2 gusht do të zhvillohet finali e kupës, i cili është dhe verdikti i fundit sa i përket futbollit ton. Për Top Channel, Endi Tufa. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.